Po media është më mshirë fatit, janë gjithë të varur, të kapur. Fatmirësisht këtu, të ky televizion ku punoj, jo, fatmirësisht të ky televizion ku punoj, unë po punoj i qetë dhe nuk më ka rënë telefoni. Sikur nuk më kishte rënë telefoni për punët e mia deri ditën që ika nga njuzi. Ditën që ra telefoni ika nga njuzi, ka që thjesht është. Dakor, pra, po sa gazetar ka një minutë, një minutë, ti ke një qeveri që ka kapur media direkt me televizion privat. Pastaj, atë që se kap dot me televizion privat, i kap me leje ndërtimi. Atë që se kap dot me leje ndërtimi, i kap duke i prish resortet. Atë që si kap duke i prish resortet, i kap duke i çu biznesmenët, o ta heqë reklamën, o ta sjell reklamën, e ç'a pret ti? Pastaj mediat, ç'a kanë mediat? I ke parë matën e gazetarëve se kush janë në terren? Janë njerëz që janë student, që mund të jenë të shkëlqyer, por kanë një vit eksperiencë. Ku ke parë, në çfarë vendi të botës ti për një vit eksperiencë të marrësh mikrofonin? Në pjesën e ditës të dalësh, si mund ta përmirësosh? Jo, jo, një minutë. Pa dalë si mundet, pa dalë si mundet. Jemi ke fakti. Ata gazetar janë vulnerabël. Një cerre telefonit jo nga pronari, po nga kryeredaktori, nga redaktori, ai do ta kthej lajmin si ta duash ti. Janë gazetarë që s'kan kurajo t'i kthehen pronarit. Janë gazetarë që thonë shqyqyr që gjeta i vënd pune e jo më të hedh vickla unë.